Një 38 vjeçar nga Sukthi është arrestuar nga policia e Kurbinit, pasi janë gjetur 2 mina me telekomand. Blute e Kurbinit bën të ditur se, pas një hetimi 3 javor, është arritur të parandalohet një rast i trafikimit të municioneve të rrezikshme me shpërthim në distancë. Minat ishin të lidhura me aparat celular, gati për të përdorur. Ndërkohë 38 vjeçarit ju gjet edhe një thik, 1000 euro si dhe aparate celular. Policia dyshon se edhe persona të tjerë janë përfshirë në këtë veprimtari kriminale.